Yeah. Mm -hmm. Dashërmi që ja ku takohemi së bashku në këta emision të radhës për te i dhe tjemi të jemi në shëqëri të hoqës e krema me cilin dhe të flasim për thënjët të tjera, cilat ti ka publikuar gjatë javës në Twitter, nërko në pjesën e dytë të emisionit dhe të mirë edhe juve të nga telefononi. Mirëse vjen hoqë. Mirëse të konë mujarë. Dhe të fillojnë me një thënjë që e, kini shkruar këtë ditë, disa njerës heshtin nga dhimbja, dhe disa disave u dhëmbë heshtja. Disa edhe heshtjen e kanë plëturëtësi, edhe sot të tjerë flasin e nuk thonë gjë. Pra, keni paracitur e, personalitetet të ndryshme në, në të thënje. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, o salatu wa salamu ala rasulillah. Pritat të thoje personalitetet të ndryshme në relacion me heshtjen, ose të folëret. Heshtja, Heshtja, Ajo, mësë heshti, mësë heshti. Atëherë, heshtja bujar nga njerë është më do me thonë se se sa të folunit. E, për arsye se aji që ditë të shprejhet, ai edhe në përmjet heshtjes flet. Ndërsa e, jo rral njëri u hesht, jo përshka kësi nuk ka që për të thënë, por nëse e thot atë që duhet të thënë, në basit do të shkaktoj pasoja edhe më te për se sa se sa mund t'jenë pasojat në gjendje në reale dhe faktike. Edhe këtu nuk po flasin për atë heshtjen që është aprovim? Ta mën puna. Do më thonë, heshtja pra ka mm -hmm. loj loj do me thonje edhe mm -hmm. loj loj komente. E, realisht e, që këto më kujtove ti e, që ka heshtja dhe që quët aprovim. Mm -hmm. Si kurse përmendet në drejten islame dhe thotë heshtja heshtja e, e e vajzës sëre kur pyetet në është e gatshme ose pranon të martohet për filanin apo jo. Për arsye se ajo është në mes të thanit po edhe jo, me thonë jo e ka shumë të letë, refuzan edhe s'ka të lashe, po me thonë po, mëse i vije pak tur prej familjes e kështu me radhe dhe heshtja e saj në një farmnyre merët në një, një, një formë si aprovim. Mm -hmm. e, e përfundum këtë punën e aprovimit, që të mos mbetim më bërqë. Heshtja, ndoshta heshtja më e randë, është heshtja nga dhimbja. Mm -hmm. Kur ndodhë ja? ajo? Ajo ndodhë kur kur njeri nuk nuk ka kujtë janë kohët. Realisht njerëzit njeri ju, sa më sa më i madhë, sa më me pesh, aqë më pak, ma aqë më të pak ta i ka ankesat. Mund mm të -hmm. themi edhe kështo, sa më besimtar, aqë më të kufizuara i ka ankesat për arsye se besimtari e, në zgjevjen e ti i ankohet vetëm Allahut parimisht janë ankohet vetëm Allahot, ndërsa detyrimisht... Por ka nevoj njëri të flasë? Po, detyrimisht, ka mundësi të janë kohët edhe dikujt tjetër. Për shembol, a i që ka një smundje, a që ka një smundje, etika islame e, e kërkon që të mos u ankohet njerëzve përveç në atë që zban pa pa tregu. Për shembull, mm -hmm. shkon te mjeku edhe mjeku të pyet çka po ankohet edhe të e thua e kam një dhimbje kështu, më ndodhë kështo, më ndodhë kështo, kjo është në regullë. Po një njëri për i cilët nuk pret në do një, as nuk pret me ta qitë një terapi, as me ta dhe një këshilë konkrete, atëherë është mirë që është etike, po flasim, që njërzve të këtilë mos me ju anku. Ndërsa gjitha ankesat tona të që fardon natyre qofshin ato, në radhë të parë është një loj, është manifestimi për ulljes, E, edhe në nështrimit ton dhe Allah të madhruar që ati t'ja shprejim ankesat tona. Mm -hmm. Pastaj jo rral njeriu ndodhet në situatat atila që e, ankesat që i ka një mend, problemet që i ka, nuk mund t'ja zgjid dikosht t'jetër përveç Allahot. E, ndërsa jetën e jetën e njerëzve të mëdhenj që në një farë mënyrë Kurani për neve e ka promovuar si shembulltyr. E kemi plot e për me momente të këtilla. Për shembull, transmetohet se si i dërguari Muhammed sallallahu alaihi wasallam duke u kthyr prej Taifit, është një transmetim në aspektin e autenticitetit ka vërejtje gjithsesi, po si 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 thonje ç'transmetohet ta ket thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E, për një mend ka shumë kuptime, në mes tjerash, aty të qëndronë se i dërguar i sallasen mi është drejtua Allahot të madhruar, edhe i thotë, zote e më, nëse ti nuk je i zemruar me, me mua, unë nuk ankohem për këte që më ka ndodhë. Të këti ankohem për dopsin time, Mm -hmm. edhe mos respektin që kam të njerëzit, të këta njerëz, pra të ata pra, cilët e refuzuar. Pra nëse kjo nuk është në dëshkim Por mua? nëse nuk është në dëshkim për e teje, me gjithë atë e për mua kjo është gjë e vogël. Mm -hmm. Këtu që madhështia e, perso e, e personalitetit të, të tërguarit Mohamed Salallari e Selim. Shambu i tjerë, e kemi Jakubin a.s. i cili u usprovua me, me dhimbje të ndarjes nga djali të cilin e donë të shumë, Jusufi a.s edhe e, u sprovua gjithashtu me intrigat që i thurnin e, bit mm -hmm. e tjerë të ti e dhe që, e që kam për se aj e dinte se ata po intriganin. Mm -hmm. Mirë po përshka këtë malështi se, se personalitetit të vet nuk u thonte e, se e di që ka e një të ba. Edhe pse në momentin e parë, kër i than djalin të të ndë e hongri, u e kemi këmishën e gjakosur e kështu me radhë, a ju tha, bel se u alet lëkum e mfosu kum emran, fe sabron gjemil, vallahu lë muste anu ala ma tasifun. sifun, thët jo, nuk ashtë vërtet kje që po thani jo, por unë mendoj se juve e egoja juaj u ka detyru që të ndërmerni diçka, unë do të zxedhe rrugën e sabrit, ndërsa prej Allah të kërkoj ndihm për atë e po ndodhë. Në moment caktuar, ajo dhimbje, ajo piklim, vetëm sa i shtohi, mm -hmm për shkak se si i shtoi mallëngjimi për djalin as të dashur deri në momentet kur edhe e humbi shikimin, po kur njerëzit në një farë mënyrë nuk ia ja përfillnin shumë pikëllimin, ai thonte inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Këtë gjendje në cilën ndodhem këtë kriz, po gjithashtu edhe pikëllimin tim nuk i ja ankohen për të askujt përvecë se Allah të më dhërë. Këta ishe njerëzit më dhejnë, këta e raste profetike dhe, dhe zgjedhje profetike apo jo? Sigurisht. Të ta zbërthejmë këtë në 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 mundësinë se si ne mund t'i marrim si model këta profet. Fillimisht bujar do të më thon kështu. E, ka përmend Allahu i madhruar në Kur'an një gjë interesante. Njerëzit kanë lyp, kanë lyp, kanë gjetë vrejtje në punë të Zotit. Edhe kanë thonë pse Zoti më dërgon njerëz pejgamber. Pse s'ka dërguar engjëj me laçë? Allahu thot po edhe sikur ti zgjidhja angjujt për të dërguar, prap do duhet ti personifikoja në figura të njerëzve, por ndryshe çu kishit çu kishit më vesh me ta. Ndërsa Allahu zgjodhi që pejgamberët të jenë njerëz edhe për shkak të lehtësisë së komunikimit, mm -hmm. po edhe për shkak të mundësisë pranimit nat natyrshmërisë së marrjes shembull edhe model. Mm -hmm. Për atë arsye pra, pra pejgamberët sot e, një koincidencë interesante me këtë që po flasim. Mm -hmm. Sot e përmendan në në e xumas, thash Allahu i ka bë pejgamberët model për neve, ne mundemi me thon, po mirë, ata janë pejgambert për zgjedhurit e Allahut. Çfarë thon njerëzit? E vërtet është, mm -hmm. e vërtet është, por një gjallë nuk duhet të harrojm. Pse i bëni pejgamberët njerëz? Sikur ti bante me laçe, na do të kishim drejt me thon, po për me laçet është kallaj me kon, çashtu ç'është, ama jo, dhe pejgambert, edhe pejgamberët, edhe thoni dhimbje edhe përballeshin me pikllim. Ëh. Mm edhe me frik, edhe me zhgënjim, edhe me atë, edhe me atë, që do në thotë se krejtë ato që ka i përjetojmë ne, ma djenë situatat të caktuara, ata të bekuar, alehi salatu o i përjetonin ma tepër se ne. Edhe për krishtë këtu të qëndron ajo urësia e, e, e promovimit të shëmbëllëtyrës të tyre. Por, edhe nëse e te i kalojmë dimenzionin e pejgamberve, ka njerës të rëndamtë, kësi, kësi njerës që thonë vdekatarë të rëndamtë, si kur ne, të cilët prapë me qëndrimet e tyre kanë dhonë kanë dhonë shambull se si se si shprehet ose si them kështu jo shprehet po përballohet dhimbja nëpërmjet heshtjes madje shumë më burnore është që njeriu dhimbjen edhe vujtjen edhe çka do të çka ka ta përballojë nëpërmjet heshtjes edhe të njerëzit edhe të njerëzit i i rritet vlera edhe i rritët autoritetit. Edhe se po gëlltit diçka të hidhë. Po, sigurisht. Ne të gjithë edhim se plaga dhembë. Mm -hmm. Mirë, po nuk është njët aji cili plagoset edhe rënkon shumë i, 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 ndijet, i ndijet britman në kupt qëllit, edhe aji cili e shohim e vrem në ftyrën e ti, se është duke vujt, mirë, po nuk i ndihet zani. Ka dalim. Edhe njerëzit këto gjona i vrejnë, shum, shumë fjesht vrejnë këto, edhe në... në si me thonë, janë shumë të dukshme, pikrisht edhe ndërtojtë profili i, i trimave, i njëzve të gudzim i burave të fort, e kështu me radhë. Pra, mm -hmm. kjo është heshtja në rast të dhimbjes. Pa. Disa tjerë, heshtin... Kur, kur u dhëmbë heshtja? A bëtë fjallë këtu për, për, për balin me njërimin... Dhe, dhe jo vetëm, dhe jo mm -hmm. vetëm, i njërimi është një, po do të thëja përbalje me me, ose me kufizimen mm -hmm. e mundësis për të shprej, ose me, si me thonë, mm, ka dikush që ka me thonë, për kujt me a thonë, o bujarë. Tregot një batut, thotë, një një kështë të qenë, si me thonë, pak, pak ma temperament në karakterin e ti dhe reagon të, reagon të në gjdo pak në atësi, ose me shami, ose me malkim, ose kështu me radh, edhe i thot baba i vetë, thot ma birë, se nuk është mirë kështu. Nuk është mirë gjdo reagim me qenë i, i zhurmë i zë Edhe është të sakt. Thot, po, e qka me bo? Thot, kur të vjenë, Kur të vjen momenti që ti ndin nevojë me e thon një as i fjalë të keq se çfarë mësua me thon, thot përbie. Ndale veten. Po çka më po thot xhimo, Për din ka është me gjëmu, me bo. Hmm. Edhe, vazhdojnë kështu, realisht, aj, aj baba i thot kështu për për me mujtë me e trajnu, me hek dorë prej asaj më të keqës, oh. e pastaj taj me... Me kalu në një të keqën më të vogë. Bravo, edhe mi a kultivu vetë për mbajtjen, mm -hmm. kjo shumë e rëndësishme. Oh. Edhe, a i vazhdojnë të tash me, me respektu porosin e babas, mirë po erdhen në një moment shumë ekstrem. Edhe i tha, mirë bab, qësaj a i <laughs> dhe më thonë, së mund është pare a Heshtja, kur, kur ki çka me thonë, edhe kur duhet me thonë diçka, po në pëmundësi, ose përshka këse vërtet s'ka kush kuptonë, për një mendë është heshtje, është heshtje edhe më Ose mm. heshtja një situatë ku t'i bon me thonë, edhe kur gjo s'të gjenë nëse e thua një gjo, por e dinë se ajo mundët me shkaktu pasoja E, ma shumë pasoja se sa, se sa, që me thonë, do një mirësi. Për shambull, i duke ndajt me dikand, është duke folë di shka, ti e din se ajo është duke të rajt, edhe ti dëthyrosh me heshtë, fjeshtë për mja rujt ati dignitetin. Ajo heshti është pak e dhemshme, mm -hmm. pra rëshyve se dosh, dosh me gëlltit gjemba për, për me u përmbajt në situatat atila, po ja, kështu janë situatat e, e jetës njerëzore Pas i vim të ajvim të e pjesa që... Qa... Kalënit e urtsia. Po, disa njerëz edhe e kanë pëllët urtësi. A është gjithmonë heshtja, urtsi? Jo, nuk është gjithmonë. Por arsye se nga njerë heshtja, heshtja mund të me qenë munges urtësie, hmm. Se du është me thonë, du është me folë, jo me heshtë, në situatat të caktuara. Ah. Por shembol, në legislacionin, Islam është një regullë, thot nuk lejohet, nuk lejohet, vonimi i sëqarimit pas kohës e nevojshme. Për shambull, dikujt duhet me i tregu se me që veprim e prishë namazën. amazin. Edhe ti thashe zgjell heshtjen, thu hajtë mos tja prishë i qefin. Nuk lejohat, për syu se e merën qafat njëri, e lën pa namaz, e lën pa abdest, e lën pa apo u pëton. Mm -hmm. Në thonë duhet me i sëqaru gjanat. Heshtja nuk është gjithmonë urtësi. Vetëm në situatat saktuara, heshtja është urtësi, pra syu se, e, sigur se tham, mos i përgjigjes nga njerë është përgjigje. Mos i mesajët nga njerë është mesajë. E kom shkru moti, moti e kom shkru një, një cicërime dhe e kom në draftë që të në telefonë. Mm -hmm. Thot, Presin të publikosh. Ku e di, që sonte i shala këna më përmë pauzë, këmë e publiku, masive që e shpalosa. Edhe mos i mesajët është mesajë a e din ajo, ajo shprejhja kërfoj. Zakonisht, këto mos këthim të përgjigjes apo dhe të mesajit në nënkupto se si një loj njërimi. E po, La, edhe heshtja, edhe mm heshtja -hmm. nga njërë është njërim. Në më thonë, dikush fletë, diçka, dhe ti thash, ti thash, ose do shë mjë përgjigjë. Mm -hmm. E mjë përgjigjë, do të mjë përgjigjë ashtu se e meritan. Pa. Diken i cili është i pasjelë shumë, nuk mund është uru, nuk mund është me i thonë, e eh, bravo Po dhe me i thonë sa buri keq ko ke prap... Me Sartan i thonë së pajtohem, së po pajtohesh, jo, pëllën dhe bati. s'ka të bëjmë pajtohu, kështu që heshtja në këtë rast është, është i njërim, pa dyshim, mm -hmm. por nëse, nëse heshtja përdoret, e, do në thonë si i në vendin e duhur, ose si, si pranim se ajo që ka ti pyete nuk i avlen me të vonë përgjigje, po prap në vendin e duhur, ose si kështu me radhë, kjo është urtësi. Pra arsye se urtësia është me qitë gjanat në vendin e duha, Kështu që kjo është ajo heshtja e cila logaritët urtësi. E dikush fletë shumë. Për balë ty në kemi njerës, për balë ty në kemi njerës cilat flasin, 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 bojnë zhurë, bojnë shamat, në fondë kur ti më shkrejtë ato me cene mundur me i marë dhe me i shtryllë. Së po vjerani me i shtryllë, po... Kur gjës delë prej asaj. Se shtrydhja bëhet e më të mirës, pas taj dhe nektarë. Po, pra, pikresht, pikresht. E Po, s'ka, bujarë, tash, nëse, nëse gjanat që janë nuk shtrydhën edhe nuk delë diska, atëherë, s'ka, ska si nuk shtrydhën. Si kur kështu njerëzit të, të, të mendonin të gjithë dhe të vepronin, pas taj. Dhe të kalim të këtë tjetër. Pasurje e vërtet është që të ndihesh i pavarur për, për aqë sa është e mundur, nga gjithë të kush, përveç zotit të gjithësis. Kjo loj pavarësie individuale, sa, sa e bën njeriu të jetë krenar, të jetojë krenar. Fillimisht bojar do të më prano se kjo është pavarësi e kufizuar. Për arsye se po flasim në raport me po, njerëzit. Po, po edhe në raport me njerëzit. Mm -hmm. Pavarësia, pavarësi, si më thon, e gjithanshme është sovranitet. Për mendimin tim sovran është vetëm Allahu fuqi. Po pra, pra. pra arsye se është ekzistenca e tij është e pavarur prej prej asgjëje. Mm edhe veprimet e tij janë kësaj, edhe pushteti i tij edhe kështu me radhë. Por derisa ne njerëzit, krijesat, të gjithë kemi nevojë për njëri tjetrin. Mm -hmm. Mirë po atë nevojë nuk do të më elon me ardhmë shprehje më tepër se sa është e duhur. Po pra. E, për atë Andaj, po. nuk do të me lakmu në atë që ka kanë njerëzit. E kam pyjtë mm. -hmm. pejgamberin sallallare, se si. në mi kanë thonë, të regom që ka me bo që të mdoj Allahu, edhe që ka me bo që njerëzit, ka thonë, e mos lakma shumë mas dunjas, do të të doj Allaho. Mm -hmm. Dhe mos lakma shumë atë që njerëzit kanë, do të doj njerëzit. Shif, njerëzit konsiderojnë se është korektësi derisa nuk e rezikojnë një një tjetërin në asë gjo. Unë edhe të mund të jemi miqë, mund të jemi shokë, mund të jemi kolegë, po e zomë me një kolegë që e ndonë edhe profesionin e njëjtë. Edhe derisa në asë gjo nuk jazojmë rrugën një një jemi shumë, shumë në regullë. Në momentin mm -hmm. që i bojmë konkurencë një një qoftë në karrierë, qoftë në autoritetë, qoftë mosturasu masë për përqashtjet e dunjasë, mm -hmm. e gjanat e nxashme, atëherë aty edhe e fillojnë ato ftohjet edhe kjo shumë njerëzore. Oshtë e natyrshme, pa. njerëzit që, që shto funksionojnë. Për këtë arsye, me mujtë njeriu, ju, për atësa është e mundun, pra, pra atë arsye mm -hmm. për atësa është e pra, pra, mundun, uh -huh. E, me undi i pavarur nga gjithdo kosh përvec njerëzve. Dhe të njerëzit është interesant. Sa ma shumë... Përvec zotit, pa? Po, mm -hmm. sa ma shumë të tregosh nevoj për njerëzit, për shërbimet e tyre, për, për dënjën e tyre, për pasunin e tyre, a më i bezdis shëmë bahesh. Edhe e kundër ta. E, sa më pak të tregosh për atet që ka njerëzit, e, po sa më pak të regosh nevoj edhe interesim për atë që ka njerëzit, bësh ma i respektuashan. Mm -hmm. Diri në relacion me Allahun, Allahun mës te për mi e qmon pikrisht shprejhjene asaj nevoje, pa, asaj përullje, asaj, asaj fyrje, para mm -hmm. madhri sa Allah të fuqiplot. Dhe kjo pjesë sa pa, ma shumë klypin për e ti, mm -hmm. a që ma shumë Allahun e da. Kjo në raport, në fakt teme edhe njerë të kjo pjesa me, me njerë zaren, kupton hoqë që qëto pun që duhet ta bëjmë, të fillojmë të bëjmë vetë. Pastaj pa. nëse është e nevojshme ta ta kërkojmë ndihmën tek tjetri. Po. Çdo punë është mirë ta bëjmë vetë me forcat tona për arsye se sepse jeta nuk shkon me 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 favore vetëm me favore, favore me favore tjere. edhe me improvisime. Padyshim mm -hmm. jeta bëhet shumë e pakëndshme në këtë formë. Kjo është e para. E dyta, e dyta ti bosh shumë i dinjitetshëm atëherë kur startin e ki i mbështetur në forcat tua. Mm -hmm. Edhe ju thotë të gjithëve, nëse është nevoja në edhe farefisit, nëse është nevoja në edhe familjes, i thua unë do të provoj me forca të mia, mos më ndihmoni. Do ta provoj se s'do të bëhem barre as kujt. Nëse e shihni se nuk po ja dal, atëherë nuk prish punë të më ndihmoni, mirë po jo njeriu ta kërkoj ndihmën e tjetrit, ta, kërkoj duke shërbimin e tjetrit, pasif. duke qenë vet, duke e pas të mundshme me kry atë punë, hmm. atë punë e, vet. Andaj e, kjo mendoj se është është e rëndësishme. Në hadith ka ardhur Thot walem anna sharaf al mu'mini qiyamahu bil layl. Fot dije se nderi më i madh i besimtarit është kur ngrihet natën me fal namaz, wa izzahu istighnahu an al nas. Ndërsa krenaria e tij digniteti e tij arrihet për atë sa i arrin me undi i pavarur prej njerëzve. Mos lyp favore prej njerëzve, do t'jesh i respektuar. Lyp prej Allahut fuqiplot fundja ai Allah që i ka dhënë ati ti apo aty. Tjep, ma dje nëse Allahu ju jep të gjithve, nuk paksohet, pa, pa. nuk e pakson atë që Allahu i madhruar e ka. Dhe në anën tjetër, varsia nga kryuësi e eshton motivin për jetë, eshton... Ja, eshton motivin për jetë, eshton lidhjen me kryuësin mm -hmm. dhe jeta, jeta është cilësore, jeta, cilësia jetës son, është në gusht, dherin kushtëzim e lidhon, pikrisht me atë, me atë varsi ose nevoj që e përjetojmë ne, në relacion me kryusin i gjithësi. Sa ma të për e ti të ndihemi, mm -hmm. atë që cilësore do të bëhet jeta ajo. Dhe e, ko paskohen në situatët saktuara, i shkru, ju drejtohen i prinderve, hojgj, me, me thënje në ko të filimit të, të, shtë, të vitit shkollor, apo situatët tjera, dhe këtë herë këtë një thënje, e, i dashur prind, thmi jytë është faqe e bardhë, e pas tërfare, mund të shkruash në tëtë që të, të duash. Pra, por e ke përgjithsin, apo jo? Po, sigurisht, kësa i mungon, po mënoj, po, nuk, nuk është si i mungon, mm -hmm. po s'do kujt i shkon mendja pa. me paramendua dhe atë fjalin e fundit të shkurton. është përgjithsin e jo. Po, kujdes, shka po shkruan. Kujdes, shka po shkruan. E, në të vërtet, Bujar, e kam parasysh, edhe kër e kam shkru këtë thanje, e kom pas parasysh se Jo zdo gjo varet prej, prej neve prendrëve, te fmijet tanë. Por ajo që varet prej neve është pikrisht përgjithësia jonë. Por ne e bojmë angazhimin tonë, e dojmë mundin tonë, edhe lirohemi prej përgjithësisë. A do tjenë mm -hmm. fmijet tanë ashtu si kemi, dë, si kemi dëshiru ne? A do tjenë fmijet tanë ashtu si ja kemi, jo, ja kemi bo mundimin? Sigurisht uhum. jo. Historia e dëshmonë që nuk është nuk është kusht. Pra kemi kemi bi të pejgamberëve, sikur se është djali i Nuhit alayhis salam, mm -hmm. i cili nuk i ka besuar bavës vet. Ndërsa ne si besimtar e dim besojmë, domethën pa luhatshëm se Nuhi alayhis salam detyrat e veta i ka përmbush. Po këtu do thon, të thonë arsye me caktimin edhe për zgjedhjen e Allahut. Edhe te fëmijët tanë është e njëjta gjë. Kështu që nuk është detyrimisht determinuese e ardhmja e, e fëmijëve tanë ajo çka kemi bën ne për ta mirë po është shumë shpresë dhënëse. Kjo është pa. e para. Edhe e dyta që mendoj se është e rëndësishme shumë, ne e, kemi përgjithësi. Përgjithësia jo nuk është që do të të bëhen njerëzit. Si prind, përgjithësia jote nuk është që do të të bëhen e vlatë tu. Sim, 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 sim dhans, ose pedagog, që do të të bëhen nëzansat ose studentët tu, si hoqë, që do të të bëhen gjemat Jo, përgjithësia jo është ti a e bëhen punën të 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 A i përmbushet dhe tyrat, a i qove emanetin në vend. Nëse e ke qove emanetin në vend, atër s'ka të se je i lirun për i përgjithësie, pa rezultateve finale që Allahu i din, pastaj taj pëse gjanat të ndodhen në njërat caktuara. Por, ajo që ne e në shumë shpres, ashtë se në shumicën absolut e trasteve, një mend vlenë kje thanja se fmiju është faqe e barth. Fmijet kur lindin, sigur se ka thonë pejgamberi sallallare, se lem lindin në një natyrë të pastërt, E pastaj prindrit janë ata të cilët i orientojnë, i udhëzojnë, i kthejnë uhum. në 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 kohje të ndryshme të caktuara. Andaj secili prind ka mundësinë atë façë të bardhë, të pastër të fare të shkruajë çfarë të dojë. Të lë gjurmë të mira, të të, të vendosni edukat të mirëfillt. Ose ta bëj të kundërtën. Edhe e kundërta bëhet ose duke dhënë shembullin e keq fatkesisht ka dhe kësaj raste kur prindi e jep shembullin e keq për fëmijët e vet e pas taj që ditët, pëse më banën fëmijët kështu, po ti e këdo në shambullin e keqë. Këtu vlena jo që ka thona e fëmija, e baba po ecë me fenerë për para në një ersirë, po e thotë o birë, kujdes ku po i qetë kam, thotë kujdes ti babë, se une që aty ku po i qetë ti kam, që aty po i qesë. Po të për po të për po të imitojnë në fakt. Ndërsa, ajo tjetra, do thonë jo vetëm dhonja e shambullit keqë, por edhe shpërfilja, që mendoj se pas taj këto një piesë maj madhe e, e muslimanëve mm -hmm. binë në, në, në provim, shpërfilja e fmive, shpërfilja e edukimit të tyre, nuk bojnë ndonjë, nështë ta vetë baba mundohet të i shkreti me konë shumë buri mirë, e i devatë shumë, e i respektu shumë, e dasha mirë, e i jo ndërshë. Por jo e i angazhuar me, me fmitë. Por jo dhe i angazhuar me fmitë. E kjo shpërfilja edhe kjo është shumë hakmarëse. Do të me pasë parasysh, do më thonë se edhe kjo mund të mesilë shumë pasoja në jetën tonë, në jetën e familjeve mm. tona, në të ardhmen e brezave, në të ardhmen e fëmijeve ta. Po, tema e, e prindrë dhe fëmijeve është është shumë shu e gjerë dhe në, në disa situata prindrit bënë shumë liberal e, ndaj daj fëmijeve dhe pastaj vinë shpreje dhe edhe... Edhe e dhe vijimet, po. Realisht, bujarë, fëmijet e ka një përparsit të madhe në relacion me prindrit e tyre, se e ka një armë shumë të sofistikuar e cila kur nuk del prej mode, armën e emocionet edhe dashurisë së mm -hmm. prindit, që kur dojnë me arrit një gjo, e arrin duke qa, duke ushkaravit, duke bo gjonat në ndryshme, prindit e shumë i vedishëm se ajo që ka fmi po e kërkan nuk është e dopishme për te. Mirë po, mirë po, për mos me elon në atë gjendje, ashtu e e te i kalon një, një, një kufi, ose e shkel një parim, ose kështu, kështu më rrath. Andaj, Prendre këtë aspekt do të jetë shumë të vështirë. Nevojitet një urtësi, një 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 mjeshtri se të me i menaxhu uh, këto situata. Pra, në, në, për gdalja për të bardh të fëmijës jo detyrimisht duhet të shkruajmë gjithçka që i pëlqen. Bravo, bravo. Në vëmë fon për gdalja e të për të fëmijëve mund të misen e dëmshme për ta. Tash për shembull ka raste kur fëmijët refuzojnë ose pritojnë të shkojnë në shkollë. Apo të bëjnë dhe tyrat? Jo, hajde po e zamë që e vala fëmija së me shku në shkollë. E qështë mos me e shku në shkolla? Po jo së pëdhën, po së pëdhën pati, në qëfar pasoj ka, mos shku mja e ti në shkollë. Ose si kur se thu, refuzon me i bo dhe tyrat, po i refuzon me i bo dhe tyrat, po i bjenë që katë është duke shku në shkollë. Në thë njënë disa gjana që zjedhja e fëmive nuk është gjithmon e duhura, ma dje, mund të themi, rralë është e prindi është aji cili... Dhe nuk kërkuat ata të bëjmë zjedhja në duhur. Bravo, Prindi është ai i cili duhet të bëjë zgjedhjet e e e dobishme, edhe të mira, për shkak të vetdijes që e ka, edhe ti e ti plasoj ato, mos të them ti imponoj, po ti plasoj ato mjeshtresht, edhe me urtësi. Ti tregoj fëmijës se çka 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 po duhen me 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 bë me ty, edhe për ty, çka është e duhuna. Neve tonëve në kanë ka ndodhe dhe ty edhe mua dhe besoj shumica së prinderve, me marë fëmijën, me e qutë e mjeku edhe kur është dashtë me i botë gjylpon, me e majtë me zarë. Ashtë kështu apo jo? Mm -hmm. e, pse e kemi botë një gjatë tjilë? A i ka, ka shkaktu gjylpon a dhimbje e fëmijes? Po. A i ka shkaktu ma shumë frikë, ka ti derin të merë? Po. A ma i kemi botë për, për të mirën e ti. E plëtë gjona dhe më thonë banë me i krahësu me këte për me, për me i botë ashtë të si duhet. Tha një tjetër thot kështu, nëse do rehatin, duhet ta provosh para prakisht lodhjen dhe mundimin, për ndryshet do t'jesh në ëndra. Pra, pa punë, skarë të tatë. A ditë shumë jenë kjo, sigur t'i kush me thonë u punësova edhe ditën e partë punës me e lypë poshimet se si të bëjsh një kontrat mes tjera është në kontrata nuk i të një herë. Jo, kontrata <laughs> si i paracakton, thotë gjatë vitit, gjatë mm. vitit, thot ke ka që ditë pune, po shem. Mm -hmm. Edhe ti i thu, a bon, me njëherë ti shfridzoj, sa thotë. <laughs> Kërkush nuk pajtohet me këte. <laughs> edhe jetat që shto funksionan. Nuk është se dikush dënë ty me të bo pa drejtësi ose me të privu prej asaj që ty të kanë. Por jeta funksionan kështu edhe nuk mund ti me lyp rahati, nëse para prakisht për qatë rahati nuk je lodhë, nuk je angazhu, nuk je, nuk je sakrifiku, nuk je investu. Andaj, dënjaja, jeta e, e kësaj bote, është jetë e lodhjeve, e sakrificave, madje, edhe atëherë kur bojmë poshem, ose kur dojmë me bo poshem, e dojmë me bo pak se fa, të u lodhë dhe bojmë. Për shemë dhe pysim njën i tjetërën, a e kondikun në poshem? Po, po vëlla, isha në bjesh, ose isha në bregdet, ose isha në firan venin, mirë, diri sa ke shku atje edhe, diri ja ardhë, edhe para prekesh që e ke përgadit, edhe që e ke përgadit budgetin e kështu me radhë, asë e është lodhja, po ma, ma dje nga njerë shumë ma e lodhshme shme sëse kjo kë koha kur ke punu. Mirë mm -hmm. po, i thejmë i poshem, e ta është para me lodhë është për arsye se që shtu e gjanat, me lodhje, po e që e kuptonë në dunja si duhet, e pas taj komoditetin edhe ta bojmë ma vonë. Për atë arsye është taj logika edhe e pensionit, Që mm -hmm. punon njëri ju sa është i ri, sa është i freskët, sa është produktiv, e arrin një moshë 65 vjeqare, ose arrin një, një 20 vjetë shpun, edhe aty pas i thonë, eh, ta shte, me i thonë me pushu, për arsye se sa ke qenë i ri edhe i fort, ke dhonë mjaftë, së ta shioje, shioje, pushime. Kështu është jeta, nëse e dora atin, duhet të provosh para prakisht lodhjen edhe mundimin. Për ndryshe, për ndryshe me thonë, vëllohën e kom qef me jetu rahat, kom qef me jetu mirë, ose të themi edhe me këtë gjuhën ton, kam qef me shku në gjenet, po mirë, ki qef me shku në gjenet, po do, të, do të me bodi shka për me shku në gjenet. Po pra, apo po bojmë pak pushim tash? Si dush, nëse Nire. e kemi meritu, nëse <laughs> e kemi meritu, nëse e kemi meritu, nëse e si, pak e bojmë. Si. Uh, shku të mi për pak qasë të rektemi pas pak. E shumë kënësitit të shumë mirë, do të mirë presim telefonata tue në vazhdim të këti emisioni për pyëtjet që keni dhe që do të përgjigjet Hoxha Kremavdiu që është me ne këtu në studijet e misionit për tegjit së rrimës. Dersa tashmë në fakt kemi telefonatën e parë që do të inkuadrojmë. Alo? Alo? Ale, Alekum salam. Alekum salam. Pajni lu dhe zut ju një murë që ora dhe. Pajni dhe zut ju një murë që ora Fartë mirë, fartë mirë, elhamdullat për Allahit. Gëzohem. Falem në shumë. E, e kam një pyje që përhojgjën në ndërruar dhe të respektuar e, dhe të mm -hmm. oh. E dhe shëhidit. E të e pesh kusht të vishlovën mos jëmë nga është hoqë. Mos nga bëvë, shë? Po. Po vesë, po pojtë të përqë, a ka shperdim shë fotë, bi fanë familje një, një haxhi i mirë, një haxhi i mirë, ose shëhidi, po shëhid, a i thua të atina që i ikë, e ja këtë shpinë në nëndikët. E ka i ikë me thonë në u dhe shëhid. E të qafë. Selam, alëke, valohë është për dhe të orë atë. Selam, aminë dhe juve. Në kuadrojmë telefonatën tjetër, më duke të shtë pritur. Alo? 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 Orë në ani, e në një nënkodrun e drejt për drejt? Alo? Po? Alo. Salam aleikum. Aleikum salam. E kam një pytën për të hodjen se i njët mrekullu shumë. Alndere, qfar pytje keni ju? Unë i falit për kota namazit. Mhm. Mm Por të shënë, nuk po mujë me ronë shizë dhe të igu dhe të më vanë i Edhe mm -hmm. po falën karik. po a është një është një pas rinë, që bishë vizë apo nuk është, që ato besa me ditë. E qartë. Shumë falim derit për telefonatën. Falim derit. Salam alekin. Alekun salam. Shefati i haqjis. Një haqji i mirë, një haqji i mirë, se haxhi padyshim që është prej shtyllave të islamit. Shtyla edhe të bën të, të mirë. edhe duhet me të bëjë të mirë, mm -hmm. për mm arsye se është mundësi që njeriu kur të shkojë edhe të kthehet prej haxhit me u kthy i rilindur. Realisht na të gjithë kemi nevojë për atë që ndoshta më pas afër me ja bëjë jo shprehja e teknologjisë. Të gjithë kemi nevojë me u resetu kohë pas kohe. Mm -hmm. Haxhi është një resetim shumë i mirë. Mund të më i thonë formatizim Dhe njeriu kur kthehet prej haxhit do të më u këty për një mend çasto çysh i pastër, çasto çysh e ka bë edhe investimin. E me prezenca e një haxhiut në një familje do të jetë e dukshme, e vërejtshme. Ai do të jetë frymëzues, ai do të jetë udhëzues, ai do të jetë shembull që realisht familjarët e tij më u për prej veprimeve të tij atë dhe me fjalë haji, si do mos të moshuarit vrejnë shumë. Shumë janë, edhe... Se që që ndrojnë në shtëpia si, dhe vrejnë... Në mas të madhe, edhe në mas të madhe, po jarë familjarët, pa marësisht pëse, nga njëherë ka, si me thonë, diferenca në, në fetarine e familjarëve, po kryesisht hajin e dojnë të, të tanë. Realisht, hajë parëse mu bo haji, në mas të madhe, duke qenë se tena, tena, është ajo praktika që në mosh mos me shkun në haqë, shkon me, me kontribut të familjarëve, djemëve, dëvajzave, e mm -hmm. kështu me radhë, kështu që e vrejmë se haqia ka respekt edhe autoritet në familje, atë autoritet du të me shfrytëzu për marë edhe për mirë edhe du të mi thonë jo haqin e doni, po doni edhe me ngu, se haqia <laughs> ju mësën atë e qa është e mirë. E, edhe shefati në përgjësim botën tjetër, zdo njeri i mirë ka mundësi përderisa i siguran vetës me, me, me rahmetin a Allahot, një pozit të mirë ka mundësi me lypë prej Zotit që edhe për familjarët e vetë me, e, dhe më thonë, me ndodhë një gja e mirë. Realisht, kjo në botën e ardhme është në një mënyrë edhe e garantuar, thotë Allah i madhruar, u e ledhina amenu e të baat hum dhurrijet hum bi imanin, el haqna bi him dhurrijet e hum. Thotë ata cilët besuan e familjarët e tyre hecen rrugës tyne me iman, thotë ne do t'i bojmë bashkë ata me familjarët e tyre. E ku do t'i bojm bashkë? Sa ti ku ka kush ka pas më tepër mi vepra, kush ka kush ka arrit më pozitë më të lartë në xhenet, sa ti do të tubohen, do të tubohen të gjithë. Tash Haxhiu ose kush do të qoftë, sa më shumë se ti të të e në devotshmëri mm -hmm. do të jetë i edhe për familjen e vet se Allah do bashkoj t'i bashkojë me mëshirën e tij të gjithë aty ku është vendi më i mirë. Ë derisa të shahidi, të shahidi i mirëfillt gjithsesi. Mm -hmm. Ai që shef ka shehet që mund të vritet prapa pa shpine, po jo që e ka këthy shpinën me ikë, por rëthanat kanë qenë asisoj, kjo shehet. A i cili e, e këthen shpinën edhe nuk, së mundët me konë shehet nëse, vrit, nëse nuk vritet në luft, edhe në përbali me armikon. E shehidi pas taj përshka këtë sakrificës së madhe, e ka mundësin me ndërmjetësu me bo shefalt për 70 dashamirë dhe vetë, familjarë, e miqë, e shokë, e kështë të mëra thët nuk mund e mëra në sërgjë për shka kjo është kjo është shumë e natyrshme të një pies një, të një pies e njerëzve pak ma ose edhe ma tri që kam probleme si do me me, me gjunjë dhe më thonë pa për mëra në sërgjë dhe pa për mëra e të në kështu që gjdo gjo që e kemi borç me e bo në namaz në pa për me e bo e kemi një alternativë. Mm -hmm. ata që e, kanë problemet kësaj natyre, falën në kur po vjen momenti për Meron Sejde, edhe rukun e bojnë mirë, Meron Sejde ullën në karikë për arsvjës e qaj është mundësia e tyne. A ka diçka mongot kjo? Absolutisht jo. Për arsvjës e Allah i madhruar e, prej neve e kërkan e dhe e pret për ulljen, e cila manifestohet me Sejde, por më pa mundësi për me qitë balin tokë, ti po e bon, ashtu të shush, Allah të ka dhonë mundësi, pra, Allah i dhe, dhe mundësi, po të gjithë shush. Në të galem tek telefonus të tjera, alo? Alo, në Alo? Si duket nuk përnat dëgjon telefonu e si. Mirë, do të ledzojmë një mesaj. Thot, deshtë ta me py të hoxhën nëse i marë burit para, pa e pyet për nevojët të shtëpisë dhe fëmijëve, por ajë përra fërsisht mund të adi, thot, që i marë unë. e kam haram, një këshill për hoxhës, se po kam frikë për e zotit problem me imaginu një situatë këtil përveç, ashtu qysh një gruaj është anku pe i gamberit sallallahu aleyhi sallim, edhe i ka thonë kam burin tamachar, punt i ka mirë shumë, po është qashtë tamachar së mjep mu, që ato që kam vyn mu edhe fmive, a bon mi a marrë pa e pytë, ka thonë po, se e ka borgë. Tash, nëse kaxi si situate, përgjigja është që ka thonë pe i gamberit sallallahu aleyhi sallim, Nëse është situata e njëjtë për shkak të Tamaçarllokut për shembull, po thjesht pa kujdesia e burrit, atëherë në sa sti e stiep vetë lypja. por nëse edhe i merr ka raste kur bashkëshortët e kanë as tregullu me kët punë saqë do të thon gruaja i merr prej kuletës çat soi vën edhe burri se ka problem atë punë hiç por arsyesa ajo nuk i kesh për dorë dhe ai nuk nuk tregon kurfar si me thonë hmm. pak në me këtë punë, atërë në këtë situatë nuk ka, nuk ka kur gjatë keqës, se ki haram. Qartë. E, një tjetër pyëtje, thotë vi prej punës në shtëpi një orë para se me thirë akshami, e kam dëgju që mes i kindis dhe akshamit nuk bën me u fali, kështu që a muj me fali kindin kaza në atë interval, apo duhet me prit me thirë jo, akshamin, e pas taj me fali kaza i kindin. Nuk është kaza, Nëse e falë në qatë kohë, ke ardhë një orë para akshamit, ke ardhë një orë para akshamit në shpetë. Dikus e kuptan të falësh me një herë në kohë në sa po të, të falësh me një herë në kohë është ma e vlefshme, uhum. por deri sa të hynë koha tjetër, është koha. Dhe më thonë, i këndia është në 4-14 pra fërsisht, akshami o në 8-20, dhe më thonë, për i 4-14 ve mazdite, dhe në 8-20 mëramje është koha i këndisë. Kur do të që të falësh, e ke falën në kohë, nuk është kaza. Tash ke ardhë në ora shtatë prej pune, i këndin e falë. Zbanë me, me zonë, e zonë i akshamit me, me, me ta zonë i këndin pa falë. E falë edhe i në regullë. Në dalesa për çka është, në dalesa nuk është për me falë i këndin. Apo thu vetë, mas i këndisë nuk banë me falë. Po, do thonë ti i këndinë se ke falë. Falë i këndinë, e mas i këndisë nuk falë na file, na mas vullnetarë, dherë i në aksham. Kemin telefonat, Alo? Alo? Jeni në kuadru në emision? Ka dështuar, kemi mesaj sërish, jam shtatë zëmë, thotë në muaj e shtatë, më pëlqen shumë emri për vajzë Alena. A është si pas fesë islame e lejume? Qysh? Ale? Alena. Alena? Pa. Unë e ndëgjoj një emër, e ndëgjoj një emër që i emërojnë të fmitë. Alejna. Po. Oh, ku e di si dhe e ti mm -hmm. si ting... e ke ndëgjuar atë? Si tinglim mund të jetë e këndshme, po për mua që e njoh gjuhën arabe, edhe mm -hmm. e di kuptimin shumë e pa shumë e pa pranueshme. Se alejna, do më thonë, kundrëneve. neve. Mm -hmm. Kështu qës, si kuptim, nuk banë. Po oh. Tash, nuk pa i në këtë rast, alejna, Kalaj nuk kanë kuptime, nuk di të ketë ndonjë far kuptime. Ajo që do të doja ti ti të bëj apel të gjithëve, uh -huh. mos u mos u vetëm nga tingëllima e emrit, po në radhë parë shikojeni kuptimet. E pastaj ka mundësi, edhe brenda emrave me kuptime të mira, me zgjedhje emër që ka tingëllim të mirë. Dhe nëse kemi edhe telefonatën e fundit, më duket se është e inkuadrojmë apo nuk kemi telefonat, kemi arritur në fund, hoj, falenderit shumë. Allah të rujtë, bojar, ishte kënasi që bashkëmi se do. Këta shtu. Zashërmiq, kaqë për të shumë falim dherë që në ndoqës. Minë beqë